Unë mendoj që Gjermania erdhi në këtë moment, deri këtu ku erdhi, mendoj që deri këtu do jetë. Nga pikpamja filozofike. Pastaj pjesa fatit, nëse do i buzëqeshi prapë Gjermanisë sipara 60 vjetëve, brenda Nuembli, është diçka tjetër. Por mendoj që kësaj radhe Anglia është më e përforcuar, është më e vendosur mirë në sulm, ka zgjedhje të cilat edhe nëpërmjet bankinës është më ndryshe se Gjermania të gjitha dhe ishka. Gjermania mendoj që pjesën e sulmit, pjesën e vertikalizimit që e quajmë ne, nuk e ka në atë lloj niveli që mund të krijojë cilësi individuale për të shënuar gol.